Ndonëse tërë jetën e gjendur mes librave si botues dhe përkthyes, vetëm pas 30 vitesh, tranzicion në Rexhep Hida në rrëfen themelimin e Shoqatës së parë të përkthyesve Shqiptarë. E krijuar fillimisht nga përkthyesit dhe studiuesit Krenar Hajdëri, Valbona Nathanaili dhe Ilia Lëngu, Hida sot na tregon se numri i të interesuarve ka shkuar rreth 300. Ndodhë në numërin të dërëzdoshëm, që duhej për të krijuar grupin organizatorët, që të përtaqurë një katë, se kështu ka ligji. Dhe pas e krijuam të gjithë, zati 7-8 muaj, sepse jo Covid, jo një katë nuk pononin, tani ne e shpallëm dhe ftojmë të gjithë përkthyesit që të antarësohen. Dhe tani kemi marrë mbi 300 klikime dhe interesime që do të vinë me dokumentacion për të antarësuar pranë shoqatës sonë. Qëllimi i kësaj shoqate është që të rritet cilësia e përkthimeve, duke u qëndruar biznik veç mas kritereve bazë të kësaj fushe. Përkthyesi është mjekas aftësive që duhet të ketë, që të njohë mirë gjunë e huaj, gjunë nga përkthyer, gjunë në cilë përkthyer, po të duhet të ketë dhatësi të tjera. Pasi përkthimi kërkon në radhë parë të jetë i saktë, kjo nuk kupton njohjen e shkëlqyer thashë dy gjuhëve, po duhet të jetë i qartë, se mund të jetë i saktë, po është i paqartë, nuk kuptohet. Po mund të jetë i saktë dhe i qartë, po nuk është i ëmbël për klasë për përkthimin e lëshisë artistike. Duhet të ketë ndjeshmëri, duhet të ketë hijeshin. Përmirësimi i ligjit për përkthimin, por edhe rregullimi i marrëdhënieve institucionale shtetërore janë vetëm disa nga prioritetet. Problem tjetër që mund të ndihmoj, ku mund të ndihmoj shoqata, do të jenë marrëdhënie pastaj me institucionet shtetërore. Për shembull, dëgjoj shumë përkthyes që thon taksa mbitare është shumë e lartë, 50%, po një zë aty, një zë këtu nuk luan asnjë rol. Kurse ne jemi të organizuar dhe ne paraqisim në rrugë institucionale një kërkesë, edhe shteti merr parasysh me seriozitet. Sa u përket përkthimeve që sot lexuesi shqiptar ka në duar, Hida i cilëson të një niveli ndërkombëtar, por duhet bërë më shumë që edhe letërsia jonë të çajë kufijt. Letërsia shqipe në botë ka një emër. E ka bërë një hap shumë të madh me katarën. Kështu që kur shohësh shkrimtarë të tjerë, vetë ti u vetë syrit tek libri shqip. Jo në atë masë tek zoti Katare, po prap është interesi që pëlqejet. Tani do të jemi edhe do të synojmë të botojmë sa më shumë, po nuk do të pretendojmë më shumë tani që gjithë shkrimtarët janë si Katare. Se edhe Anglia zori Shakespeare, mëse 400 vjet zori më. Kështu që dalja e yjeve të ndritshme është pak e vështirë. Por kjo do thotë që nuk duhet luftuar. Të gjithë rësinë tonë, më të mirë ta përkthejmë jashtë. Sa më shumë, sepse është e panjohur. Shoqata e përkthyesve shqiptar është gjithashtu e antarësuar edhe në Federatën Botërore të Përkthyesve, e cila është pjesë e UNESCO-s.